Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik, ky është edicioni informativ i orës 22. Milan Radojičić e Zvonko Veselinovic me bashkëpunëtor janë vënë në listën e sankcioneve të Departamentit të Thesarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ata janë pjesë e listës së zyrës së kontrollit të pasurive të huaja që me një emër quhen shtetas të etiketuar në mënyrë të paqëndrueshme. Me futjen e tyre në listë të sankcioneve, prona e tyre kryesisht bllokohet dhe qytetarëve amerikan u ndalohet të bashkëpunojnë me ta. Zyra e kontrollit për pasuritë e huaja e Departamentit të Thesarit në SBA ka vënë sankcione ndaj grupit të afaristit serb Zvonko Veselinovic. Me futjen e tyre në listë të sankcioneve, prona e tyre kryesisht bllokohet dhe qytetarëve amerikan u ndalohet të bashkëpunojnë me ta. Në njoftimin e Departamentit të Thesarit thuhet mes të tjerash se Zvonko Veselinovic, si shefi grupit të krimit të organizuar, është një nga figurat më famkeqe të korruptuara të Kosovës. Grupi i tij është angazhuar në një skemë rishfeti në shkallë të gjerë me zyrtarë të sigurisë në Kosovë dhe Serbi për të lehtësuar trafikimin e paligjshëm të mallrave, parave, narkotikëve dhe armëve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Përveç tij në listë janë edhe i vëllai Žarko Veselinovic, pastaj Željko Bojić, Milan Mihajlovic, Sniša Nedeljković, Rovan Radić, Milan Radisavljević, Milojko Radislanević, Milan Radojičić, Marko Sočić, Radule Svetić, Milivoje Vulović. Grupi akuzohet post të tjerash për marrëveshje me politikan për të ndihmuar fitoren e tyre në zgjedhje dhe mbështetje financiare për ta. Në këmbim, politikanët do t'u jepnin vëllezërve kontratat më të mira të infrastrukturës dhe kontrollin e zonave të caktuara për bizneset e tyre. Krimi organizuar ndërkombëtar dhe korrupsioni shpesh shkojnë paralelisht me efekte masive destabilizuese mbi sundimin e ligjit dhe qeverisjen demokratike, tha drejtori zyrës së kontrollit të pasurive të huaja, Andrea Gacki. Thesari, tha i, do të vazhdoj të çmontoj në mënyrë agresive lidhjet midis organizatorëve kriminale, tranzicionale dhe aktivitetit korruptiv, veçanërisht atyre që anë në detyrë kanë edhe besimin e publikut. Në njoftim theksohet se Zvonko Veselinovic dhe grupi i tij u akuzuan në ndyshimet për përfshirje në vrasjen e politikanit lokal serb Oliver Ivanovic në janar të vitit 2018. Në listën e kompanive që janë vënë në shënjestër të Departamentit Amerikan, janë ndër të tjerë kompanit në pronësi në Kosovë: Ferrari Prederuje, Kristal PTP Rad, Rad PTP Metal, Robna Kuqa, Farma Izvori, Robna Kuqa Metal, Sinsa Nedeljković, Babu Bovaç, si dhe shumë kompani të tjera në Serbi e madje edhe në Bulgari. Lidhur me këtë vendim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në Twitter ka shkruar se këto grupe shpesh bashkëpunojnë me zyrtarë publik në mënyrë që të mbrojnë veten nga ndjekja penale. Krimi organizuar transnacional është destabilizues me këto grupe që shpesh bashkëpunojnë me zyrtarë publik për të mbrojtur veten nga ndjekja penale dhe përgjegjësia. Në komunikatën e zyrës, ndër të tjera thuhet se Zvonko Veselinovic dhe vëllai i tij, Žarko Jovan Veselinovic, kanë pasur marrëveshje me politikanë për ndihmuar partitë që të fitojnë zgjedhjet. I menjëshëm ka qenë reagimi i presidentes vendit Vjosa Osmani, e cila ka mirëpritur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të sankcionuar Veselinovicin dhe grupin e tij ndërkombëtar kriminal nga veriu i Kosovës. Institucionet e Kosovës janë plotësisht angazhuara për sundim të ligjit dhe do të bashkëpunojnë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të sigurohen se rajoni ynë nuk shëndrohet në parajsë të sigurt për grupe të tilla kriminale, thuhet në reagimin e presidentes Vjosa Osmani. Edhe kryeministri i vendit Albin Kurti ka mirëpritur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për identifikimin e emrave të përveçëm dhe sankcionin ndaj Zvonko Veselinovic dhe grupit të organizuar kriminal që vepron në veri të Kosovës. Në profilin e tij në Facebook, Kurti ka shkruar se përgjegjës për trafikimin e mallrave, parave, narkotikëve dhe armëve në mes të Kosovës dhe Serbisë, ky grup është dëshmia më e mirë se krimi në veriun e Kosovës është realitet i përditshëm që cënon ligjshmërinë dhe të drejtat, por edhe lirinë dhe të mirat e qytetarëve. Krimi organizuar është rrezik i sigurisë kombëtare. Republika e Kosovës është e të gjithë qytetarëve të saj. Qeveria e Kosovës ka prioritet luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, ka shkruar kryeministri Kurti. Për vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar edhe ministrja e Drejtësisë Albolena Agjiu,
e cila e ka përshëndetur vendimin e SBA-ve për sankcionimin e grupeve të krimit të organizuar në veri të udhëhequr nga Zvonko Veselinovic dhe Milan Radojčić. Përmes një shkrimi në profilin e saj në Facebook, ministri Agjiu ka thënë se dikur këto grupe kriminale janë pritur edhe në zyret e institucioneve tona më të larta. E kemi theksuar që moti Severiu është i till, jo për shkak të banorve, por sepse është kontrolluar nga grupe të tilla kriminale që nuk kanë pasur vetëm mbështetjen e Beogradit, por edhe të Prishtinës. Këto grupe kriminale që hera herës priteshin edhe në zyret e institucioneve tona më të larta, fshihen prapa rezistencës që i bëjnë organeve të rendit për të sjellë rende ligj në atë pjesë të Republikës, ka shkruar ministri Haqiu. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, e ka cilësuar si të shkëlqyeshëm vendimin e SBA-s për vënje të sankcioneve kundër grupeve të organizuara kriminale në Kosovë. SBA dhe Kosova janë të përkushtuara për sundimin e ligjit dhe kjo është një përpjekje e përbashkët për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Vendimi do të ndihmojë misionin ton të përbashkët për të goditur krimin transnacional në Kosovë dhe Ballkanin Perëndimor, ka shkruar Haradinaj në Facebook. Vazhdojmë tutje me informacionet e tjera. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, nesër dhe pasnesër organizon samitin për demokraci në të cilin është ftuar edhe Kosova. Në këtë samit do të marrin pjesë më shumë se 100 shtete nga gjithë bota. Ftesën për Kosovën në këtë samit e ka bërë të ditur para pak javësh presidenti i vendit Vjosa Osmani. Ajo kishte falendëruar presidentin Biden për ftesën, si dhe për vlerësimin për partneritetin e ofruar nga Kosova për të punuar drejt fuqizimit të shoqërisë demokratike që respekton të drejtat e njeriut. Partitë opozitare kanë kritikuar ashpër kryeministrin Albin Kurti që të martë në Bruxelles në takimin e 4 të stabilizim asociimit u paraqet me fusnot. Dy partitë në opozitë PDK dhe AK thonë se kjo dëshmon se kryeministri erdhi në pushtet me kauzat të paqëndrueshme. Në vetëvendosje thonë se për këtë nuk ka pse të mbahet përgjegjës kryeministri me çaj fusnotën e gjeti kur erdhi në krye të qeverisë. Pas 6 dështimesh të një pasnjeshu, pesia e kuvendit ka arritur të mbajmë ledje e kuorumi aty u bën nga nënkryetari serbi cili pas shumë kohësh vendosit të qëndronte në sallë. Slavko Simić nuk veproi si herë të tjera që hynte në takim me mbledhjen e lëshonte sapo vrente se me të bëhej kuorumi mjaftueshëm për vendimarrje. Ndryshe nga ratë të shkuara, kur kreu i kuvendit ushtroi kompetencën e tij të garantuar me kushtetut duke thirrë vetë seancat, këtë herë aty vendimi u mor bashkërisht, e mbledhja plenare u thirrë për të hënën e 13 dhjetorit. Pas mbledhjes rreth 2 orëshe para mediave nuk foli kryetari Glauko Njufca, por vetëm 2 nga partitë opozitare. PDK e AK kanë kritikuar kryeministrin Albin Kurti që Kosovën në Bruxelles e përfaqësoi me fusnot, duke thënë se ishte ai që kishte kundërshtuar fuqishëm dikur si opozitar. Kuan kur është vendos është dakordu për fusnotën, pra ka qenë një reagim i ashpër nga lëvizjeve të vendosje dhe nga kryeministri Kurti, dërsa paraprakisht, para përfaqësimit të Kosovës, pra në këtë konferencë për stabilizim asociimit, ne nuk kemi pa që zoti Kurti e ka ngritë si shqetësim këtë çështje që do duhej me diskutu paraprakisht me autoritetet në Bruxelles. Nuk e di çka do të thotë kryeministri Kurti kur të pyet dikush e çka u bë tash me çat fusnotë. Ne dim që ka u bo dhe me qenë korekteve real kjo nuk ka ndonë në kohën e Kurtit. Pra, ne nuk mujmë janë zgat gishtin Kurtit për fusnotën, që se ka bo Albin Kurti. Ka bo një qeveritër, se ka bo asë aleansën. Mi, po që ka bo Zoti Kurti? Zoti Kurti s'ka lënë zezë pa thonë, përse s'ilin prej njerëzve që kanë marë pjesë. Por shefja e deputetëve të vetëvendosjes thot se për këtë nuk mund të mbahet përgjegjës kryeministri, sepse fusnotën e gjeti aty. Tashmë në ato procese ose marrëveshjen cilat ka pas dëme të kësaj natyre, mbetet që të punohet që këto të evitohen, por natyrisht që Kosova duhet jetë pjesëmarrëse, nuk mund që tash të mbahet përgjegjës kryeministri Kurti për një proces ose një vendim cilin ai nuk e ka marrë. Në Bruxelles të martën u mbaj takimi 4 i Këshillit të Stabilizim Asociimit mes Kosovës e Bashkimit Evropian.
Prenesër në vendin ton fillon administrimi dozës së tretë të vaksinës kundër COVID-19, ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë. Doza e tretë do t'u jepet personave që nuk kanë zhvilluar imunitet të duhur pas marrjes së dy dozave si pasojë e imunitetit të dobët të tyre apo sëmundjeve shoqëruese, me rekomandim të mjekut. Dozën e tretë mund ta marrin të gjithë qytetarët mbi 18 vjeç. E në 24 orët e fundit, në vend janë regjistruar 10 raste të reja të infektuara me virusin COVID-19, derisa nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Po ashtu, në 24 orët e fundit, janë dhënë 3236 doza të vaksinës kundër COVID-19, deri më sot 768814 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Prodhimet kosovare kanë filluar të gjejnë treg edhe në vendet e Bashkimit Evropian. Sipas doganës së Kosovës, brenda këtij viti është fritur për 65% eksporti në tregjet e jashtme, ndërsa krahasuar me vlerat monetare sipas raportit të fundit, sivjet është rritur për 256 milion euro eksporti në krahasim me vitin e kaluar. Republika e Kosovës ka shënuar rritje të eksportit në vendet e perëndimit. Për dallim nga viti kaluar, eksporti i mallrave të ndryshme të kompanive kosovare në të njëjtën periudhë kohore, sipas raportit të doganave të Kosovës, ka qenë për 256 milion euro më shumë se sa në 2020, apo 65% më e lartë. Diferenca eksportit të mallrave në kilogram sipas të njëjtit raport ka qenë për 94% më e lartë në këtë vit, apo 441 milion kg më shumë. Në mesin e mallrave të shumta që Kosova eksporton jashtë vendit janë edhe ngjyra e fasadave të ndryshme. Kompania e njërit prej cilëve është ajo e Arsim Ngashit. Ai thotë se më shumë se gjysmën e prodhimit të kompanisë së tij eksporton në vendet e perëndimit, kryesisht në Gjermani e Francë, por që edhe Italia, Belgjika, Kroacia, Shqipëria janë destinacione të tjera të eksportit. Kemi eksportu dikon 50% të prodhimit në shtetet evropiane, janë të eksportu me dikon përmi 2 tona deri tani. Me gjitha të shprejt se pandemia i ka shkaktuar dëmë të mëdha në eksport, në disa vendet të larkta, si që është Kina. Kemi pasur probleme begi shumë, sidomos në kohën e pandemis në kanë dalë eksporti për Kinë, që jemi gati të vetmit në rajon që kemi bërë eksporti për Kinë. Një prodhues tjetër i cili merret me veprimtarinë e drurit në Suarek është Naser Gashi. Ai thot se përveç eksportit që bën në vendet evropiane, planifikon dërgimin e mallit përtej Atlantikut. Na kemi pas një kërkesë për Amerikë. O kanë kërkesë jashtëzakonisht e mirë, janë kanë diku 25 milion. Aty para shohim mu kanë edhe na. Mirë, po ta shohim tash sa është mundësia për neve, edhe besoj që edhe aty ka marrë një punë shumë e mirë komo von. Megjithëse shtetet tjera janë shumë mirë me neve të punon. Sidoqoftë, sipas tyre krejt ky sukses është arritur fal punës së tyre, e shumë pak me mbështetjen e shtetit. Socialdemokrati Olaf Scholz është bërë sot zyrtarisht kancelar i Gjermanisë, duke i dhënë fund 16 viteve të sundimit konservator nën Angela Merkel me koalicionin e tij tre palësh që është zotuar të nxisë investimet e gjelbra dhe të forcojë integrimin evropian. Olaf Scholz është betuar si kancelari i ri i Gjermanisë duke marrë zyrtarisht pushtetin pas 16 viteve historike të Angela Merkel si udhëheqëse. Ai premtoi se do të bëjë gjithçka që është e mundur për të punuar drejt një fillimi të ri për Gjermaninë. Socialdemokratët e tij të qendrës së majt do të qeverisin së bashku me të gjelbrit dhe demokratët e lirë pro-biznesit. 63-vjeçari Scholz i qoi socialdemokratët drejt fitores në zgjedhjet e fundit në shtator, duke e pozicionuar veten si kandidati i vazhdimësisë, pasi luajti një rol kyç në qeverinë e Merkelit si zëvendës kancelar. Bundestagu Gjerman e mbështeti atë si kancelar me 395 vota pro dhe 303 kundër dhe më pas u emërua zyrtarisht si kancelari i nënt federal nga presidenti Frank-Walter Steinmeier. Më vonë ai bëri betim, por ndryshën ka pasardhësi i tij la jashtë referencën fetare më ndimo zot. Që nga zgjedhjet, partia e Scholzit ka punuar me të gjelbrit dhe demokratët e lirë për një marrëveshje koalicioni e cila u nënshkrua përfundimisht të martën. Të 16 ministrat bën betimin të mërkurën duke u bërë kabineti i parë gjerman që përfshin po aq gra sa burra. Qeveria e re ka plane ambicioze për të luftuar ndryshimet klimatike duke eliminuar thëngjillin fillimisht dhe duke u fokusuar në energjinë e rinovueshme, por prioriteti i tyre fillestar do të jetë luftimi i pandemisë së koronavirusit.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka falendëruar Angela Merkel për udhëheqjen e saj në Evropë dhe botë për gjatë 16 viteve si kancelare e Gjermanisë. Ndërsa për kancelarin e ri Olaf Scholz, Kurti shkruan se si një social-demokrat pret që të promovoj demokracinë në Ballkanin Perëndimor. Sot i themi lam të mirë dhe faleminderit kancelarës Merkel për udhëheqjen e saj në Evropë dhe botë. Dhe një mirëseardhje të përzemërt për kancelarin e ri, një social-demokrat me të cilin pres me padurim të promovoj demokracinë në Ballkanin Perëndimor. Urime kancelar Olaf Scholz ka shkruar kryeministri Kurti. Në orën 23 jemi bashkë me edicionin e radhës të magazinës informative Lajmet e Fundit. Kaq për këtë edicion, miru pafshim.